Ky është ditari orës 9 dhe në hapësirën në vijim do të ndiqni. Sot një tjetër seancë plenare nga mazhoranca dhe një tjetër protestë opozitës. 3 deputetë të rinj pritet të betohen, kryeministri Rama dhe kreu i opozitës Lulzim Basha ndodhen jashtë vendit. Në kulmin e krizës politike të krijuar në vend, presidenti Meta deklaron se është gati të sakrifikojë mandatin edhe në rast se vendi do të gjente një zgjidhje të gjithanshme larg instalimit të një junte ushtarake. Partia Demokratike pa diti ministrin e Brendshëm Sandër Leshaj duke akuzuar për shpërdorim detyre gjatë protestës së opozitës, ku hodh gaz lotësjellës dhe u dhunuan disa qytetarë. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot si çdo ditë tjetër me Ditari në orës 9, drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim gjithashtu do të informoheni edhe për të tjera tema si këto. 2 ditë pas vrasjes së Jurgen Kurtit, policia shpall në kërkim si autor të dyshuar Dervis Arapi, djali i tregtarit Agim Arapi, i vrarë në Durrës në prill të vitit 2017, ku i dyshuar ishte dhe viktima Jurgen Kurti. Gjykata e Hagës dënon me burgim të përjetshëm ish liderin serb të Bosnjës Radovan Karadžić, i cili u shpall fajtor për genocid dhe krime lufte në Bosnjë dhe Hercegovinë. Gjyqtarët rrëzuan apelin e tij dhe konsideruan dënimin e shkallës së parë me 40 vite heqje lirie si shumë të lehtë. Kombëtarja gati për sfidën e parë për kualifikueset e Euro 2020, ekipi kërkon 3 pikë në takimin e parë përballë Turqisë. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, me zhvillimet e orëve të fundit nga aktualiteti dhe dinamika politike, por edhe parashikimin për zhvillimet e orëve të ardhshme, do ta nisim hapësirën informative të këtij mëngjesi. Sot parlamenti ka seancën plenare të radhës dhe opozita po ashtu do të zhvillojë protestën e paralajmëruar. Mësohet se protestuesit do të tentojnë rrëthimin e godinës së parlamentit si në protestat e shkuara, ndërsa policia po ashtu ka marrë masa të forta sigurie. 2 kryetarët e partive kryesore ndodhen jashtë vendit. Kryeministri Rama në Paris me një agjendë që nuk është bërë publike, ndërsa kreu i opozitës Lulzim Basha ndodhet në Bruksel, ku po merr pjesë në asamblen politike të partive popullore europiane. Basha u takua me kryetaren e re të CDU-s, ndërkohë presidentin e PP-s Joseph Daul dhe kandidatët për presidencën e Komisionit Evropian, Manfred Weber dhe David McAllister, kreu i Komisionit të Jashtëm në Parlamentin Evropian. Në ndiqni në këtë marshim proteste, në këtë marshim revolte, ndaj bandës dhe korupcionit, ndaj kryebanditit. Rama ik! Rama ik! Rama ik! Rama ik! Populli ka thonë, Rama ik! Nuk përfaqëson dot ti shqiptarët më. Rama ik! Si çdo ditë tjetër, do të kemi mundësi të ndjekim drejt për drejt zhvillimet e ditës, seancën e sotme parlamentare në parlament, ku tashmë është pozicionuar gazetarja jon Marcela Karapançu, natyrisht edhe tek protesta atje ku tashmë ka nisur të mblidhen protestuesit dhe për pak shkojnë edhe partitë opozitare, ku është pozicionuar gazetari ynë tjetër Julian Kasapi. Për pak do të jemi në lidhje të drejt për drejta për të mësuar të gjitha detajet. Fillimisht vendosemi në parlament, aty ku për pak pritet të nisë dhe seanca e sotme parlamentare, por njëkohësisht jashtë mureve dhe godinës së saj do të ketë një protestë tjetër të paralajmëruar për në orën 9:30 nga opozita shqiptare. Është gazetari jon Marcela Karapanço pranë parlamentit, e cila do të na thotë pak më shumë për situatën e këtij mëngjesi aty. Marcela, mirë se vjen.
Mirëmëngjes Alba, edhe pse është vetëm pak minuta kaluar ora 9, kanë nisur të vinë deputetët, pavarësisht se seanca nis në orën 10. Këto janë masat paraprake që kanë marrë pikërisht të gjithë deputetët e mazhorancës që të kenë mundësi të mos hasen me përplasjen e protestuesve me mbledhjen e tyre vetëm pak minuta përpara nisjes protestës për të shmangur episodet e protestave të kaluara kur protestuesit kanë rrethuar parlamentin. Nga sa ne kemi mësuar, zoti Rama të paktën në fillim të seancës nuk do të jetë i pranishëm, për sa kohë ai ka zhvilluar që prej disa ditësh një takim, një vizitë jo zyrtare në Paris me takime shumë të rëndësishme, kanë konfirmuar burime shumë konfidenciale, ndërkohë që agenda e saktë nuk është bërë e ditur. Nga ana tjetër duhet thënë se sot në parlament janë disa projektigje të rëndësishme, siç është vetimu në polici apo edhe marrëveshje që kanë të bëjnë me shtete të ndryshme për sa i përket karakterit ekonomik. Ne në oborin e parlamentit jemi në pritje, sot do të vinë edhe deputetët e rinj, janë 3 deputet, Ralf Gjoni, i Lëvizjes Socialiste për Integrim, i cili ka marrë dje mandatin në qarkun e Tiranës nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Nimet Musaj, si dhe Nada Koçiraj, dhe gjithashtu drejtuesja e LRI-s në Vlorë, e cila dhe ajo do të betohet sot për të marrë mandatin e deputetit. Të 3 deputetët nuk kanë bërritur ende, por mund të them se brenda në shumë minuta përpara nisjes dhe orarit zyrtar kanë bërritur Rudina Hajdari, deputetja e Partisë Demokratike e përjashtuar në fakt, e cila ka folur shumë pak për gazetarët duke thënë se fjalën e saj do ta mbajë në podium në parlament, aty është vendi ku do të flasë. Megjithatë kjo është hera e parë që ajo rikthehet në parlament pas gjithë këtyre zhvillimeve të fundit dhe krizës politike që pasoi me dorëzimin e mandateve nga ana e opozitës bashkuar. Marcela, le të presim për zhvillimet brenda seancës parlamentare e cila pritet të nisë në ora 10. Sigurisht do të kemi komunikimet të tjera bashkë minut pas minuti. Unë të falenderoj për informacionet që solle për ne. Por çfarë ndodh aty ku pritet të shndrohet edhe ditën e sotme në shesh proteste para parlamentit? Është gazetari ynë Julian Kasapi në një komunikim të drejtë për drejtë në këto momente për të na folur për masat e sigurisë të cilat kanë qenë të jashtëzakonshme në pothuajse çdo protestë opozitës. Tashmë jemi në protestën e 6 në interval brenda një muaji. Julian, si është situata sot aty dhe cilat janë masat e sigurisë? Atëherë Alba, kanë filluar dhe mbledhja e protestuesve të parë, ndërkohë për sa i përket masave të policisë, mund t'ju them se vetëm në godinën e parlamentit janë angazhuar rreth 1300 forca policore, të paktën të gjitha hyrjet daljet për në parlamentin e Republikës së Shqipërisë janë të bllokuara me këtë kordon policor. Fillimisht bëhet fjalë për efektiv të rendit, ndërkohë të mbështetur dhe nga forcat shqiponja dhe më pas kemi forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ndryshe nga herët e tjera, tashmë autoboti për shpërndarjen e turmave që ndron në hyrjet parlamentit gati për të lëshuar ujë nëse situata do të precipitojë, pra ashtu si herën e fundit ku pati hedhje gurësh në drejtim të forcave të policisë. Gjithashtu e gjithë pedonalja është e bllokuar, hyrja për në parlament ose për në pjesën ballore të parlamentit nga ish selia e Partisë Demokratike është e bllokuar, gjithashtu dhe aty ku pritet që deputetët e mazhorancës, ministrat dhe kryeministri pra për nga pedonalja në krah të Ministrisë së Brendshme, edhe ajo zonë është e bllokuar me efektiv të rendit. Gjithsesi mund t'ju them se në total janë angazhuar 1600 forca. Kemi 1300 forca policore që rrethojnë të gjithë godinën e parlamentit, ndërkohë që duke marrë shkas dhe nga situata, pra nga marshimi i fundit i opozitës përballë kryeministrisë, rreth 300 forca policore janë lënë në gatishmëri në godinën e kryeministrisë, pasi policia ose zinxhiri drejtues i policisë ende nuk di nëse do të ketë një marshim nga ana e protestuesve të opozitës. Deri tani kanë filluar mbledhjet e para të protestuesve, e gjithë rruga, pra hyrjet daljet për në sheshin George W. Bush janë të bllokuara, ndërkohë që nuk do të ketë pra asnjë lëvizje të automjeteve. Ky është dhe autoboti gatishmëri, siç u thash pak më parë, në hyrje të parlamentit në rast se situata do të precipitojë. Gjithashtu pak më parë policia ka shtuar fonin e cila ndodhet mbi godinën e parlamentit shqiptar. Sërish do të kemi thirrje që protestuesit të mos kryejnë akte dhune, pasi sipas policisë të gjithë personat që do të qellojnë gur ose kapsolla do të procedohen penalisht. Julian, duke se gjithçka është fortifikuar dhe janë marrë masat për ta pasur situatën tërësisht në kontroll pavarësisht asaj që do të ndonse agenda si çdo protestë tjetër mbetet e pasbardhur. Unë të falenderoj për detajet dhe informacionet e para që solle, sigurisht që do të mbetemi minut pas minuti në komunikim të drejtë për drejtë këtu në ekranin e A2 CNN.
Këto janë edhe pamjet e para të cilat vinë në sheshin para parlamentit, i cili edhe sot pritet të shndrohet në shesh proteste nga partitë e opozitës, në kohën që një seancë parlamentare do të nisë në orën 10. Ne sigurisht që do e ndjekim hap pas hapi. Nga ana tjetër do të rikthehemi edhe një herë zhvillimeve nga retrospektiva, duke ngelur tek të fundit nga dita e djeshme. Partia Demokratike pa diti ministrin e Brendshëm dhe disa punonjës të policisë së shtetit për shpërdorim detyre dhe veprime të paligjshme kundër protestuesve. Është e provuar se gjatë zhvillimit të protestës, policia e shtetit, duke shpërdoruar detyrën, ka dhunuar dhe sulmuar me mjete të helmimit masiv dhe ujë me presion qytetarë të cilët po protestonin paqësisht, thuhet në letrën shoqëruese që sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi i ka dërguar prokurorisë së Tiranës. Duke u referuar pamjeve filmike që disponon, Partia Demokratike vë në dukje se policia nuk e ka respektuar qëllimisht standardin e përdorimit të forcës në mënyrë proporcionale dhe të drejtuar vetëm kundër personave të cilët kryejnë shkelje të ligjit. Duke uruar që të mos jetë parival në garën për zgjedhjet e 30 qershorit, kryebashkiaku i Tiranës, Erion Veliaj, zbuloi dhe skenarin që sipas tij socialistët po ndërmarrin për bojkotin e mundshëm të opozitës. Në ditarin e darkës në A2 CNN, Veliaj tha se janë gati të zënë gjithë vendet në Këshillin Bashkiak, ndërsa ka një listë me 100 kandidat. Unë jam shpresë plot që në një moment opozita do reflektojë dhe nuk mund t'i lërë të gjithë ata njerëz që mund të kenë vrejtje, si të shtatë dhe ju, mund të kenë vrejtje për disa nga projektet. Pjesa e dytë është pjesa ku bashkë me kryeministrin do të kemi forumin e bashkisë që duam për Tiranën, ku do të kemi një shans që të prezantojmë edhe rreth 100 antarë të Këshillit Bashkiak Tiranës. Pra kemi marrë masa edhe nëse s'do të ketë një kundër ofertë që Këshilli Bashkiak jo vetëm të jetë i plot, po të ketë edhe më tepër nëse antarët të Këshillit Bashkiak në të ardhmen do të bëhen deputet ose do të marrin detyra të tjera, siç ndodhi me këtë kohort të antarëve të Këshillit Bashkiak, ku lista vazhdoi dhe besoj që do të kemi një grup shumë cilësor të atyre që janë aktualisht antarë të Këshillit Bashkiak, por që qartazi sipas edhe sondazheve me hapësirë edhe për pothuajse po aq kandidatë të rinj që përfaqësojnë të gjitha shtresat e popullsisë. Kështu që askush nuk do të duhet ndihet peng se nëse X parti nuk shkon në zgjedhjet lokale, shtresat e popullsisë Tiranës nuk do përfaqësohen. Jemi kujdesur dhe për këtë detaje. Jam i përgatitur të lë mandatin dhe të sakrifikohem si Salvador Allende për të mos lejuar instalimin e një junte. Deklaratat e forta janë bërë nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Ai tha se i ka dhënë argumentat e veta për krizën, të cilën e quan të qëllimshme në një vend ku mungon gjykata kushtetuese dhe ku po cënohet rendi kushtetues. Ilir Meta ju referua Salvador Allendes kur foli për sakrificën që është i gatshëm të bëjë për të zgjidhur krizën politike në Shqipëri. Sakrifikimi i jetës si presidenti vetëvrar Kilian në 1973-shin, kur Augusto Pinochet erdhi në pushtet, ishte një nga skenarët që kreu i shtetit shqiptar ishte i gatshëm të ndjek. Tjetri është ai i ndjekur nga Monika Kryemadhi. Jam i gatshëm për të dyja ekstremet. Që nga dorëzimi i mandatit tim si president, mbasi të sigurohem që vendi ka një zgjidhje politike, parimore, pushtetuese, solide, që e çon përpara, e deri tek sakrifikimi i jetës sime si Salvador Allende për të ndaluar instalimin e një junte që mund ta kthente Shqipërinë 30 vite pas. Pra Ilir Meta është i përgatitur për të dyja. Pavarësisht se e dënon ndjekjen e mandateve nga ana e opozitës, presidenti është i prerë kur thotë se nuk i njeh deputetët e rinj si legjitim. Në vlerësimin dhe në bindjen time institucionale, Kuvendi i Shqipërisë ka 82 deputet të ligjshëm, përfshirë dhe 3 deputetët e opozitës, të cilët nuk pranuan të djegin në mandatet. Çdo numër tjetër është i kontestueshëm në të gjitha planet, si në planin kushtetues, planin ligjor, në planin procedural, në planin politik dhe në planin moral. Ultimatumet dhe agresiviteti i deklaratave apo veprimet policore nuk e zgjidhin krizën, për cilën presidenti edhe një herë rekomandon dialog të menjëhershëm.
Konstitucionalisti Sokol Aziza i thotë se parashikimet kushtetuese për dorëheqje të presidentit lidhen vetëm me pamundësinë e kreut të shtetit për të ushtruar detyrën dhe jo si lëvizje për të shmangur krizën. Sipas Azizajt, për të zgjidhur krizën, duhet që politika të gjejë konsensus dhe të kthehet shtratit ligjor. Janë dy nenet në Kushtetutën e Shqipërisë që i referohen në rastit të dorëheqjes nga presidenti i Republikës. Presidenti që jep dorëheqjen para mbarimit të mandatit të vet nuk mund të kandidojë në zgjedhjen presidenciale që bëhet pas dorëheqjes së tij. Kur presidenti i Republikës është në pamundësi të përkohshme për të ushtruar funksionet e tij ose kur vendi i tij mbetet vakant, kryetari i kuvendit zë vendin dhe ushtron kompetencat e tij. Konstitucionalisti Sokol Aziza i thot për A2CNN se të dyja parashikimet kushtetuese i referohen pamundësisë së kreut të shtetit për të ushtruar detyrën. Kur akti i dorëheqjes nuk parashikohet për këto që motive që thoni ju, por parashikohet për shkaqe të vetëm në pamundësi të ushtrimit të detyrave dhe funksioneve të tij. Dakor? Që do të thotë se nuk lidhet me atë krizën, madje përkundrazi presidenti i Republikës është ai që me statutin që ka dhe me detyrat që ka në kushtetutë shërben si organizator i zgjidhjes krizave. Dhe e dyta është rasti i shkarkimit, por kjo e dyta është pak e pamundur rasti i shkarkimit se Kushtetuta parashikon që 2/3 e kuvendit, kur konstatohet pamundësia e ushtrimit të detyrave funksionale të presidentit, ti drejtori i gjykatës kushtetuese. Dhe ne jemi në rastin flagrant të mungesës së gjykatës kushtetuese. Aziza i ngre pikpyetje mbi motivet që kanë çuar në deklarimin e presidentit Meta për lënje të mandatit. Duhet të jetë një motiv tjetër që e detyron presidentin e Republikës të japë ose të kërcënoj ndryshe duke u dorëhequr nga detyrat e tij, gjë që nuk e uroj të ndodhë. Edhe një herë përgjegjësim, por edhe zgjidhjen, Aziza e gjen tek politika dhe drejtësia. Konsensusi i vetëm është vetëm ardhja nga shtrati ligjor. Të nderuar shikues, në studio jemi rikthyer me të ftuarin e këtij mëngjesi, zoti Fatbar Kadilli, antari i kryesisë Partisë Demokratike, është këtë mëngjes me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini, zoti Kadilli. Faleminderit për ftesën. Për pak minuta pritet të nisë në terren protesta juaj e radhës, e 6-ta brenda një muaji. Çfarë do të ndodhë sot, ndërkohë që do të ketë edhe një seancë parlamentare dhe ju protestoni po aty? Siç e that, është protesta e 6 dhe kjo tregon që opozita është vendosur me protestën e saj, është këmbgulse dhe nuk heq dorë nga synimi politik. Për të kapërcyer të krizë, është domosdoshme që të shkohet në një qeveri tranzitore që të parashikojë një situatë re me garanci zgjedhore. 6, 7, 17 nuk do të ndalemi. Ky është vendim politik i marrë nga institucionet partijake, kryesi, grup parlamentar, këshill kombëtar. Ky është qëndrim politik i menduar, i analizuar dhe jo një qëndrim politik spontan, nuk është një reagim momenti, u shfrytzuan të gjitha hapësirat dhe kemi ardhur në pikën që ka ngelur vetëm protesta. Dhe kësaj proteste nuk është se në këtë protestë nuk është se vetëm Partia Demokratike apo opozita politike. Në këtë protestë janë qytetarë, të cilët kanë mbase bindje dhe interesa të ndryshme politike, por janë bashkuar sepse ditë ditës shikojmë që kemi përballë një pushtet që e ka ignoruar totalisht qytetarin. Nuk ka asnjë lloj kontrate më me qytetarin, është një pushtet që kontratën e ka me ata që e kanë shërbyer, e kanë furnizuar me para të pastra apo të pista, me banda apo me elektoralt për të mbajtur pushtetin. Nuk e kanë marrëdhënien me votuesit socialist, po e kanë vetëm me klientelën e tyre. Në këtë mënyrë shtohet numri atyre që protestojnë. Prandaj nuk është më një protestë, është një revolt, sepse kanë kaluar të gjitha, si thua, pritshmëritë ose durimi njerëzor politik dhe jo politik. Zoti Kadilli, nga protestat paraprake të opozitës se kemi parë se skenari ka qenë pothuajse spontan. A ka një plan në agjendë mirë përcaktuar për ditën e sotme? Të gjithë janë kurioz, të gjithë syt janë nga ju, natyrisht masat e sigurisë ju i pat edhe në transmetimin ton, edhe sot janë të jashtëzakonshme. Më vjen mirë që e përfshini që në pyetje që kanë qenë spontane sepse qëllimisht Partia Demokratike nuk ka ndërtuar protesta me një koreografi të përcaktuar. Protesta ka qenë nga opozita, është ftuar popullit protestoj, pjesa e politizuar e popullit, por edhe pjesa jo e politizuar, dhe i është dhënë mundësia, është lehtësuar ardha e tyre
në sheshet e protestës para kryeministrisë apo para parlamentit për të shprehur revoltën e tyre ashtu siç e ndjejnë, ashtu siç e mendojnë. Nuk ka pas nxitje dhune, nuk ka pas asnjë thirrje për të formatuar shprehjen e revoltës. Secili ka bërë atë që ka menduar që është më drejt për veten e tij për të shprehur revoltën e vet. Edhe sot do të jetë një gjë. Njerëzit do të shprehin revoltën e tyre. Se si zgjedhin ta shprehin, është e drejta e çdo qytetari në Ja keni lënë sërish në dorë qytetarëve edhe sot. Në mënyrë absolute do të jetë gjithmonë në dorë qytetarit. Fjalime nga figurat e eksponentët tuaj? Patjetër, fjalimet janë një instrument për të shprehur politikisht qëndrimet, si njerëz të thjesht, ashtu dhe politikanët. Por sot ne jemi para parlamentit sepse po bëhet gjithnjë më e qartë për çdo që na ndjek që ne kemi një parlament që jeton në rrethim. Një parlament që i rrethuar me tela me gjëmba nuk është parlament demokracie. Një parlament që i rrethuar me polici që në mënyrë shproporcionale, jo në mënyrë të rregullt ose normale, përdor gaz, përdor dhunë, përdor hidrantët, nuk ka pasur një sulm në parlamentit. Kur vetëm ne ke parlamentit. Thuhet se po mbrojnë institucione demokratike, parlamentin dhe eksponentët majoritarë të cilët hyn aty nga dhuna e opozitës. Ky është justifikimi për prezencën e shtuar policore. Nuk ka një dhunë të opozitës. Ka pasur 2 akte ndaj 2 instalacioneve të kryeministrit, i cili shihet e veta, të mira apo të këqija nuk po i gjykoj, ja imponon institucionit publik kryeministrisë. Që nuk është kryeministria një vend ku ti mund të shprehësh shihet ekstravagancën tënde, është institucion publik që i takon njerëzve. Dhe vetëm ndaj tyre ka pasur një shprehje dhune, po themi, momentale. Nuk ka pas asnjë goditje ndaj institucionit. Edhe të shtunën përpara parlamentit, pse për ata 10 policë u ndaluan njerëzit? Sa 10 veta ishin atje. Po donin ata një njerëz ishin atje. Ja ishin edhe themelet e parlamentit. Forca e njerëzve shumë e madhe. Pra, thirrje për dhunë nuk ka pasur dhe nuk do të ketë, po thonë. Përkundrazi ne kemi stopuar kur kemi parë që është avancuar, por kam parë me sytë e mi që jemi shënjestruar nga godinat rrotull sheshit parlamentit, është shënjestruar grupi Kurin të Zoti Basha me politikanë të tjerë, shënjestruar me ato kapsullat e helmit të gazit lotësjellës. Çfarë po bëjnë në atë moment? Ishte në një distancë minimalisht 50 metra nga hyrja e traut që që ndikuri parlamentit, shënjestrohet për të shpërndar turmën. Jo siç do të ishte logjike të ndalosh një veprim të dhunshëm apo një agresion konkret. Jemi shënjestruar si protestues duke ndetur. Zoti Kadilli, sot numërojmë 6 protesta në pak javë nga ana opozitës së bashkuar dhe mbështetësve të saj të cilët kanë dalë në rrugë dhe kanë kontribuar për to. Por sa e pafundme mund të jetë kjo? A ka një afat? Jo, nuk ka një afat deri në arritjen e qëllimit. Qëllimi është politik dhe kur them politik nuk e kam të bëj me partinë politike. Qëllimi është politik për të vendosur një raport të ri politike në Shqipëri. Një raport brenda politikës, një raport të qytetarit me politikën. Po ti keni ndjekur dhe besoj keni ndjekur, sa dhe i keni përcjell nga media juaj, në diskutimet që Partia Demokratike bën me qytetar apo siç ishte para një javë me intelektual. Kërkesat e tyre ishin për të ridizenjuar sistemin ton politik, mënyrën se si zgjidhen politikanët, mënyrën se si raportojnë politikanët për përgjegjësitë e tyre përballë qytetarit. Këto janë çështje që i ngren qytetarët të thjeshtë dhe unë siguroj në takimin me intelektualët që ishin para një jave, Zoti Basha kishte përballë njerëz që ndoshta se kanë votuar asnjëherë Partinë Demokratike. Kam fatin të njoh personalisht një pjesë tyre. Përfshirja e intelektualëve shqiptar në të gjitha subjektet partijake në Shqipëri ka qenë një kritik e drejtuar për gjithë prej jush. A do tentoni që t'i përfshini ata thellësisht edhe në vendimarrje dhe në strukturat partijake, ndoshta edhe për të përmirësuar imazhet të gjitha subjekteve politike në Shqipëri? Nuk hyj ata që e nxis këtë përfshirje ose jo të intelektualëve. Kjo ka qenë një thirrje e vazhdueshme, qoftë edhe nga bashkom mbasi intelektualët. Ajo që më pëlqen më tepër është që intelektualët janë të aktivizuar. E zgjedhin vetë nëse rinë brenda një strukture partijake apo jo. Ata që protestojnë tek teatri nuk janë partijak. Ndoshta asnjëri prej tyre nuk ka as tesër partie. Por janë intelektualë të angazhuar që me forcë, me vendosmëri, shpallin qëndrimin e tyre dhe po bëhen simbol se si protestohet, po bëhen një leksion se si protestohet. Edhe kur je pak veta, dhe kur je i injoruar nga gjithkush, ti përsëri proteston dhe të rreq vëmendje. Kanë rezistuar dhe bashkë me opozitën dhe mbështetjen e opozitës kanë realizuar që projekti për teatrin të pengohet. Kemi një vit e 1 ose 2 muaj që ata vazhdojnë protestojnë. Ata nuk janë politikanë. Pra, unë do të prisja më shumë angazhim nga intelektualët apo nga çdo kush që është profesionist, që ka një mendim për te individuales. Pra çdo njeri që ka një mendim për publikën
të shprehej dhe të gjente formën e vet brenda apo jashtë partive. Gjithatë, kjo është një marrëdhënie reciproke, ata duan dhe ingranimin ftesën tuaj për të përfshirë në këto procese të rëndësishme. Ne kemi ftuar pikërisht në këtë mënyrë, angazhohuni dhe zgjidheni vetë formën e angazhimit. Prandaj ishte edhe një takim para një jave dhe ftesa ishte shprehni veten tuaj. A doni të vini në parti? Bujrum. Kanë ardhur një ose dy persona, më tepër të lutur nga ne se sa nga dëshira, sepse nuk ri në kostumin e një intelektuali, nuk ri partia. Do të jesh politik, intelektual i përcaktuar politikisht që të zgjedhësh një parti. Për rëndësishme është që të kemi debat publik, të kemi ata mentorët e Shqipërisë, ata që ne i respektojmë kur flasin. Po u parcializuan, pra hyn në një parti ose në një parti tjetër, janë më pak bindës. Kur janë atje janë më shumë bindës dhe i dëgjon më shumë edhe publiku. Sot e ka dilli për të kthyer tek elektorati. Ju besoj keni elektoratet tuaja, keni njerëz të bindur, sot janë edhe të egzaltuar më shumë për shkak të djegjes së mandateve dhe ndonë jeni rreshtuar me ta në rrugë. Por ka edhe një elektorat gri, si gjithmonë. Duhet këmbgulni për të bindur, punoni fort për ta. Si do e bëni këtë? Për të bindur elektoratin gri, në dy standard të pyetëm, pra në rastin e parë nëse i bindim për aksionin ton politik, besoj se informacionin ata e kanë mjaftueshëm dhe janë të bindur në mbështetjen tonë. Padyshim nuk pres si çdo kush që është gri të dalë në protestë, por refuzimi për djegjen e mandateve ka qenë aq minor sa pothuajse është inekzistent. Ndërsa nëse flasim për një masën gri të votuesve, kur zgjedhemi midis dy alternativave, përpara se të vim ke kjo kemi nevojë që të kemi zgjedhje. Kemi zgjedhje ku njerëzit kanë mundësi të votojnë normalisht 2, 3 apo më shumë alternativa. Ne nuk e kemi këtë mundësi ende. Kur të vim te ky standard, prandaj themi që ka nevojë për një qeveri tranzitore, të rregullohet sistemi mbi cilin votojmë, të bëhemi gati për zgjedhjet normale, si në çdo vend demokratik, dhe atëherë të shpalosen alternativat, atëherë secila palë do ketë, si thua, qasjen e vet për të bërë për vetë edhe shtresën ngri. Natyrisht, Partia Demokratike gjithmonë kur ka ardhur drejt pushtetit ka ardhur prej frymës që ka krijuar. Ka qenë energjia që ka vënë përpara këtë shoqëri. Me mirat e të këqija të veta, me defektet dhe me dështimet e saj, po dhe me sukseset e saj, Partia Demokratike edhe në 92-shin kur ka ardhur në pushtet, dhe në 2005-ën ka ardhur mbi një moment fryme, mbi një moment entuziazmi, mbi një moment shprese. Nuk ka qenë si një rotacion pushteti, ka ardhur si frymë që ndryshon dhe rifillon nga e para gjërat e lëna përgjysmë. Sot e ka dilli, besoj se ka ardhur momenti t'ju të lirë t'i bashkoni protestës, ndonë se bëhet fjalë për çështje minutash. Shumë faleminderit. Unë ju falenderoj juve që ishit këtë mëngjes këtu. Ndërkohë do t'jemi në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Klementina Cenkollari, pozicionuar në një tjetër pikë të parlamentit, aty ku po pritet tashmë të mbërrijnë protestuesit, disa prej eksponentëve të partive opozitare, ndonse ora e përcaktuar për nisjen e protestës po afron. Klementina, mirëmëngjes, mirë se vjen në këtë komunikim. Çfarë mund na thuash për situatën e këtyre momenteve? Për shkak të sinjaleve të cilat janë marrë se protestuesit do të rrethojnë në 6 pika kuvendin. Partia Demokratike flet për një rrethim simbolik që ndodh nga të gjitha hyrjet, le të themi, që të drejtojnë tek kuvendi i Shqipërisë, qoftë nga hyrja e Kalas së Tiranës, nga qendra Toptani, këtu nga ana e Partisë Demokratike, nga ana e Bashkisë së Tiranës, për në 6 kënde protestuesit do të jenë të shpërndar për të bërë një rrethim simbolik të parlamentit, me gjas në fakt edhe për të bërë një ndalesë ndoshta të përfaqësuesve të Kuvendit të Shqipërisë, por duhet thënë që tashmë pjesa më e madhe e përfaqësuesve të Kuvendit të Shqipërisë, pra e deputetëve, tashmë kanë hyrë në Kuvendin e Shqipërisë. 10 pritet që këtu të jenë protestuesit në protestën e radhës së opozitës së bashkuar. Që herë në mëngjes në forma të blu kanë ardhur dhe kanë krijuar atë që konsiderohet një gardh trupor për të bërë të mundur ndalimin e çdo akti dhune apo precipitimit të situatës nga ana e protestuesve. Burimet flasin për 600 punonjës të policisë që ndodhen këtu përpara Kuvendit të Shqipërisë në të gjithë këndet e tij. Zoti Sander Leshi, ministri i Brendshëm, ka komunikuar sot në mëngjes dhe urdhri që i është dhënë uniformave blu ka qenë për të shmangur çdo provokim dhe çdo situatë me protestuesit. Por nga ana tjetër masat nuk mungojnë, siç e thash, janë 6 punonjës të policisë, forcat e ndërhyrjes së shpejtë, një pjesë
të tyre unë kam parë të hynë edhe në brendësi të Kuvendit të Shqipërisë, si shihni gjithashtu edhe në terrasën e parlamentit, sikurse mund ta shihni edhe përmes pamjeve tona, ndërkohë që është bërë gjithashtu ka ardhur që herë në mëngjes edhe makina ujëheddëse. Unë më komunikova pak më herët në fakt me disa prej punonjësve të policisë dhe mu tha që sot më së shumti nëse do të ketë precipitim të situatës do të përdoret gazi lotësjellës, më falni, do të përdoret makina ujëheddëse dhe jo gazi lotësjellës. Ndërkohë në këtë momente ka nisur thirrjet e protestuesve. Rama ik pritet që të ngrihen këtu, të vendosen banderola me mbishkrimin Parlamenti i Krimit, sikurse pritet që të ketë sërish vuvuzela dhe bilbila nga ana e protestuesve. Do të mungojnë fletushkat të cilat i pam gjatë të seancës së kaluar që në një farë mënyrë ironizonin deputetët të cilët kishin pranuar mandatin, ndërkohë që nuk do të ketë më as dron që do të ngrihet mbi Kuvendin e Shqipërisë, të paktën sipas informacioneve që unë kam arritur të komunikoj deri në këtë momente. Ka pasur një pikpyetje në fakt sa i përket prezencës së zotit Basha. Kjo do të ishte në fakt hera e parë që zoti Lulzim Basha do të mungonte në një protestë të opozitës. Unë sapo po komunikoj sërish dhe më thonë që deri tani nuk ka një ndryshim të agjendës që zoti Lulzim Basha do të jetë sot në protestën e opozitës së bashkuar. Kjo do të ishte hera e parë, siç e përmenda pak më herët, që është mungon kryetari i opozitës, i cili ka një agjendë në Belgjik, ka një takim pikërisht në Bruksel me partitë popullore europiane. Ai ndodhet atje që një ditë më parë, ndërsa ka udhëtuar par dje pra drejt Belgjikës. Ndërkohë, alba vijojnë të shtohen protestuesit. Kujtojmë që të hënën në mbrëmje strukturat e Partisë Demokratike, anëtarësia e saj është njoftuar për protestën, është kërkuar që të jenë këtu që në orën 9:30, por natyrisht protesta pritet të nisë rreth orës 10, atëherë kur nis edhe seanca plenare e Kuvendit të Shqipërisë. Klementina, unë të falenderoj për të gjitha detajet që solla. Ora tashmë po shënon 9:30 përkon me orën e përcaktuar për nisjen e protestës. Megjithatë, duket se tashmë të gjitha palët kanë zënë vendet dhe pozicionet e tyre. Qytetarët të cilët kanë vendosur të protestojnë janë në rrugë para parlamentit. Një pjesë e mirë e deputetëve kanë hyrë në seancën parlamentare dhe sigurisht policët si çdo herë tjetër në kordonet e tyre mbrojtës. Unë të falenderoj për këtë transmetim që sollet të gjitha detajet paraprake para nisjes së zhvillimeve në seancën e protestë. Sigurisht do të kemi komunikime të tjera të përbashkëta minut pas minuti. Faleminderit. Ne sigurisht do të rikthehemi tek protesta dhe seanca plenare në transmetimin ton maraton, por paraprakisht po ju sjellim në vëmendje edhe disa tematika të tjera nga ekonomia, arsimi, natyrisht edhe gjyqësori në vend. 36% e shqiptarëve punojnë në të zezë. Është kjo shifra që publikon Banka Botërore në raportin e fundit, ku rendit Shqipërinë me nivelin më të lartë të informalitetit në tregun e punës në Ballkan. Raporti nxjerr në pa gjithashtu problemin me papunësinë e lartë tek të rinjt. Mbi 1/3 e shqiptarëve vazhdojnë të punojnë në të zezë, ndërsa vendi ka një numër shqetësues të rinjve që nuk janë as në punë as në shkollë. Të dhënat vijnë nga një studim i Bankës Botërore mbi performancën e tregut të punës në Ballkanin Perëndimor, që tregon se po vijon të përmirësohet, megjithse me ritme më të ngadalta. Shqipëria së bashku me Malin e Zi kanë raportuar rritjen më të madhe të vendeve të punës në rajon gjatë tremujorit të dytë të 2018-s. Në Shqipëri 70% e vendeve të reja të punës i takuan grave, ndërsa papunësia arriti një minimum historik në rreth 12.4%. Megjithatë, raporti vëren se punësimi informal është një nga sfidat më të mëdha të tregjeve të punës në rajon, veçanërisht në vendin tonë. Fushata anti-informalitet mundi ta ulë raportin e të punësuarve të padeklaruar në 36%, nga rreth 50% në vitin 2014. Kjo shifër mbetet gjithsesi shumë më e lartë se në Serbi dhe Maqedoni, ku llogaritet në rreth 20%. Sa i takon të rinjve, situata është problematike në të gjithë Ballkanin, me një normë papunësie prej 34.6%. Në Shqipëri kjo shifër është më e ulët, vetëm 27.3%, por nga ana tjetër të rinjt nga Shqipëria dhe Kosova regjistrojnë raportin më të lartë të personave as në punë, as në shkolla apo trajnim. Raporti e konsideron këtë nivel shqetësues, për shkak se i vendos këta të rinj në një rrezik shumë të lartë varfërie në të ardhmen.
Analfabetizmi prek edhe mësuesit e rinj. Më shumë se gjysma e të diplomuarve për mësuesi nuk kalojnë dot në provimin e shtetit. Sipas një vëzhgimi të bërë nga A2CNN, ata kanë mangësi në gjuhën amtare, në drejt shkrim, si dhe në formimin e lëndëve të tjera, por disa nga ato pyetje i kanë zgjidhur lehtësisht nxënësit e shkollave fillore. Le të ndjekim materialin. Thuhet se nxënësi mund të jetë më mirë se mësuesi, por në shkollat shqiptare fëmijët arrin të korrigjojnë dhe gabimet. Gjysma e mësuesve të ardhshëm janë mbetës në provimin e shtetit, pasi nuk zgjidhin dot ushtrimet më elementare të arsimit fillor. Analfabetizmi është i dukshëm në gjuhën amtare, por dhe në formimin e lëndëve të tjera. Këto janë disa nga pyetjet e testit për marrjen e licencës së mësuesisë, ku kandidatët për mësues në ciklin fillor nuk kanë arritur t'i zgjidhin. Gjeni alternativën e shkruar sakt. A. Njerëz të këqij, B. Njerëz të këqinj, C. Njerëz të këqinj, D. Njerëz të këqij. Alternativa e saktë, D. Të papriturat që i ndodhin personazhit dhe që lidhen me këmbimin e beftë të madhësisë trupore, janë pjesë e romanit. A. Liza në botën e çuditërave, B. Robinson Crusoe, C. Aventurat e Tom Sawyerit, D. Zemër. Përgjigja e saktë, C. Aventurat e Tom Sawyerit. E nëse kjo kandidate nuk ka marrë licencën e mësuesisë për këtë herë, përgjigjet e sakta të pyetjeve ja japin nxënësit që ndoshta nesër mund t'u jap mësim. Kush është e sakta? Aja. Njerëz të këqij? Po. Në fakt duhet me j apo me një në fund? Me j. Se mësuesja juaj do t'ua kishte shkruar gabim, ti si do t'i thoshe? Unë do t'i thoshe se alternativa A është e sakta. Ose në rast se do ta shkruaj gabim në dras, si do t'i thuash? Do t'i them që e ka shkruar gabim. Në çfarë klase je ti? Në të tretën. Ti kush mendon se është e saktë? Liza në botën e çuditërave. Pse? Sepse kur kam lexuar në librin e gjuhës kam lexuar një histori që tregonte për Lizën që hante një bombone edhe zmadhohej. Për fat keq ka një kategori e cila del dobët, pra nuk e kanë marrë provimin as herën e parë, as herën e dytë, madje ka që nuk e kanë marrë edhe për herën e pestë. Qendra e shërbimeve po hyn në një fazë tashmë shumë shpejt të rishikim të gjitha pyetjeve, midis tyre do të ketë pyetje që do të hartohen nga e para, pra do të hiqen fare nga databaza jonë, me iden për të pasqyruar sa më mirë zhvillimet e fundit në kurrikul. Nëse më parë një diplomuar për mësuesi nuk e merrte provimin e shtetit pas 5 herësh testim, atij t'i gjej shkolla e lartë. Tashmë dhënia e provimit për marrjen e licencës nuk ka limite. Këta kandidat për mësues, që sot nuk din të shkruajnë gjuhën shqipe, nesër do të mësojnë ABC-n fëmijëve në shkolla. Të nderuar shikues, ora shënon 9:37 minuta. Një pjesë e protestuesve tashmë janë mbledhur para sallës së parlamentit, ndërkohë që edhe deputetët të cilët do të jenë pjesë e seancës së sotme plenare kanë preferuar që të hyjnë para orës së përcaktuar në ambientet e parlamentit, kjo ndoshta për të shmangur edhe ekceset ose përballjet e mundshme me protestuesit. Megjithatë, se si është situata aty në momentin që ne po flasim, do të na e thotë gazetari ynë Julian Kasapi, me cilin lidhemi në këtë moment. Po Juli. Atëherë Alba, një pjesë e protestuesve janë mbledhur në krahun e ish-godinës Partisë Demokratike, ish-selisë së Partisë Demokratike, ka një numër të konsiderueshëm faktikisht, i cili ka shkaktuar jo pak probleme dhe për trafikun. Ky është grumbullimi i një pjesë të protestuesve, të cilët kërkojnë ikjen e kreut të qeverisë Edi Rama, ndërkohë që siç e shihni, pra në hyrje të ish-selisë së Partisë Demokratike janë forcat e policisë, është kordoni i forcave të policisë, i cili vetëm pak momente më parë është shtuar dhe me forcat e ndërhyrjes së shpejt, pasi situata këtu faktikisht nuk ka pasur përplasje me policin, pasi fillimisht u fol për disa përplasje, por nuk ka pasur, protestuesit vjen të qëndrojnë disa metra më larg. Kemi dhe mbritjen e forcave të ndërhyrjes së shpejt, të cilët qëndrojnë në gatishmëri. Por, siç ju thash pak më parë, ka vetëm disa probleme me trafikun, ku një pjesë e protestuesve për disa minuta e bllokoi, por tashmë trafiku është liruar. Pra, duket se tendenca e mbledhjes së protestuesve nuk është përplasja në momentin që deputetët hynë në sallën e parlamentit, por është një lloj proteste ose shprehje e një revolte simbolike aty tek hyrja anësore. Atëherë po është e vërtet, Alba, problemi vetëm është trafiku. Ka një
ngërç të trafikut, i cili për disa minuta u bllokua, për rreth 4 minuta u bllokua, por tashmë është liruar nga vetë protestuesit, të cilët vijojnë të qëndrojnë në hyrje të ish selisë së Partisë Demokratike ose në krahun e pedonales, aty ku dhe një pjesë e deputetëve të mazhorancës, por dhe të cilët janë futur, pra kanë kaluar pak minuta më parë duke hasur dhe në thirrjet e protestuesve. Juli, unë besoj si në çdo protestë tjetër edhe sot ka një plan të mirë përcaktuar me masa operacionale të cilat janë menduar që më herët. Si është plani operacional për ditën e sotme? Si do të ndërhyet nëse do të ketë një përshkallëzim të situatës nga ana e protestuesve? Atëherë përsa i përket planit masave, vetëm në godinën e Parlamentit të Republikës Shqipërisë janë instaluar rreth 1300 forca policore. Kordoni është i njëjtë, i përbërë nga efektiv të forcave të rendit, të mbështetura nga reparti Shqiponia dhe më pas nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë janë kordoni i fundit në rast se situata precipiton, ashtu si herën në fundit ku pati disa momente ku deshte ndërhyrja e autobotit me ujë për shpërndar turmin. Ndërkohë në këto momente kemi disa nga protestuesit të cilët afrohen pra pranë kordonit të policisë së shtetit, ka vetëm thirrje të tyre, vetëm thirrje kundër qeverisë. Paktën këto janë thirrjet e tyre të herpashershme lidhur me qeverinë dhe kryeministrin Edi Rama. Ndërkohë një pjesë e mirë e efektive të policisë janë të instaluar në kryeministri, janë rreth 300 efektiv të cilët janë instaluar në kryeministri, pasi ende nuk dihet nëse do të ketë një marshim të opozitës, ashtu siç ndodhi herën e kaluar nga kryeministria në drejtim të parlamentit. Julian, duket se deri në këto momente ka vetëm thirrje revolte nga ana e protestuesve dhe kjo në adresë të kordonit policor i cili qëndron në vallë për arreshti i parë. Megjithatë, ka pasur një informacion që nuk e di nëse do arrish të ma konfirmosh që sot do të përdoren pompat e ujit dhe do të evitohet gazi lotësjellës nëse do të jetë e nevojshme ndërhyrja gjithmonë. Vetëm pak minuta më parë në Alba patëm mundësi të shihnin që një pjesë e mirë efektive morën dhe bazën materiale. Bëhet fjalë për paktën valvulat e oksigjenit për sa i përket gazit lotësjellës dhe ne nuk mund ta themi nëse gazi lotësjellës do të përdoret apo jo, por në më të shumtën e rasteve ai është përdorur. Kjo e tregon dhe pajisja efektive me gjithë filtrat e ajrit, pra me gjithë filtrat e oksigjenit, pasi siç kemi parë dhe në protestat e tjera, probleme nga gazi lotësjellës ka pasur dhe mes efektive. Të gjithë efektivet janë pajisur me maskat kundra gaz, pasi në situata të tilla, në situata kur përkeqësohet, kemi pasur gjithnjë hedhje të gazit lotësjellës. Përsa i përket pikave të larta, ato janë zënë nga forcat speciale Renea, të cilët do të bëjnë mundur dhe identifikimin e gjithë atyre personave që mund të qëllojnë me kapsolla apo dhe me gur në drejtim të policisë. Gjithashtu e përfshirë në operacion, ashtu si dhe herët e tjera, ka qenë dhe bashkia duke grasatuar të paktën 2 nga shtyllat ku janë vendosura dhe kamerat me rezolucion të lartë, të cilat edhe këto kamera i vinë në ndihmë policisë për të bërë të mundur identifikimin e gjithë personave të cilët do të qëllojnë me gur apo dhe me kapsolla të rrezikshme në drejtim të policisë. Julian, pika ku ti e pozicionuar aktualisht zakonisht kthehet në një pikë të nxehtë të përplasjeve mes protestuesve dhe policisë. Megjithatë, deri në momentin që ne flasim ka vetëm mesazhe proteste dhe revolte dhe banderolat dhe pankartat që ne i shohim në këtë moment. A ke arritur të evidentosh nëse tashmë kanë arritur dhe eksponent partijak apo kemi të mbledhur vetëm protestuesit në këtë pikë? Atëherë në këtë pikë kemi vetëm një mbledhje të protestuesve, ashtu si dhe në protestat e tjera ka paktën 3 pika ku protestuesit mbledhen. Është kjo zonë, pra në hyrje të ish selisë së Partisë Demokratike. Është zona përballë pedonales ose në krah të qendrës tregtare Toptani dhe më pas aty ku zhvillohet dhe protesta, pra në hyrje të Parlamentit të Republikës. Gjithashtu ka pasur dhe disa protestues në hyrje të pedonales në krah të Ministrisë së Brendshme, aty ku dhe janë futur përfaqësues mazhorancës të cilët kanë shkuar drejt parlamentit. Paktën në këto momente kemi vetëm banderolat e protestuesve për një qeveri të korruptuar dhe thirrjet e tyre për largimin e kryeministrit Edi Rama. Paktën nuk ka pasur përplasje me policinë.
Julian, unë të falenderoj për të gjitha detajet që solle deri në këtë moment. Për pak momente do të shkëputemi për të realizuar të tjera lidhje të drejtë për drejta. Është gazetare jon tjetër, Marcela Karapanço, e cila do të na flas nga një kënd tjetër, atje ku protestohet, por nga pas shpinës së saj mbahet dhe seanca plenare, e cila pritet të nisë për më pak se 15 minuta. Lidhe me Marcelën, Marcela, mirë se vjen edhe një herë në këtë komunikim, çfarë po ndodh në këndin ku ti je pozicionuar? Gjithçka është qetësi, Alba, për momentin e vetmja lëvizje që ka prishur e teme dhe ka bërë pak zhurmë është vetëm dalja e një grupi të forcave speciale, të forcave Renea, të cilët kanë qenë pajisur me mjet e mbrojtës edhe me skafandra në kokë për të dalë pikërisht në pedonale atje ku pritet edhe ardhja e protestuesve të tjerë. Ndërkohë, për sa i përket një lajmi të fundit që dua t'ju përcjell ka të bëjë me deputetin Ralf Gjoni, pasi zoti Gjoni ka qenë duke dalë nga shtëpia, duket se është përsëritur një skenar që ne kemi parë, por në parlament me zotin Paloka dhe shiringën me bojë blu, i vetmi ndryshim duket se është ngjyra e bojës. Zoti Gjoni është spërkatur me bojë nga një djalë i cili sapo e ka parë të dilte nga hyrja e pallatit, i është drejtuar atij me shiringë për ta spërkatur me bojë. Zoti Gjoni ka konfirmuar për aty CNN se nuk e di ende se çfarë lloj lëndë kimike është përdorur nga ndaj tij, por ka irritim në fytyrë, ka djegje të syve dhe me kjo ka vonuar edhe ardhjen e tij, pasi sipas komunikimeve që kanë pasur me të, ai ishte duke ardhur në parlament, por me sa duket do të vënohet ardhja e tij për të bërë betimin sot si deputeti 94 i cili do të merrte mandatin. Zoti Gjoni gjithashtu thotë se ky është një veprim me urdhër nga lart, duke u referuar dhe duke lënë të nënkuptohet se ka pasur një urdhëresë për të bërë pikërisht këtë veprim në adresë të tij. Ndërkohë, për sa i përket situatës këtu në parlament, kemi shumë pak uniforma blu të pranishëm, por është i pranishëm gjithashtu edhe autoboti ujë hedhës, një nga ana hyrjes kryesore të traut të hyrjes së parlamentit, ndërkohë që një tjetër është nga hyrja e vjetër e Partisë Demokratike. Këto janë masat e vetme që mund të themi për momentin, ndërkohë që pjesa tjetër e oborrit të parlamentit është e mbuluar nga oficerët e gardës dhe jo nga uniformat blu, të cilët janë përtej traut, i cili u dëmtua herës kaluar në protestën e së shtunës dhe tashmë është zëvendësuar vetëm me disa mbrojtëse kauçuku. Deputetët e mazhorancës pothuajse kanë hyrë një pjesë e madhe e tyre, zoti Nimet Musai, deputeti i cili pritet të betohet sot, ka ardhur, ndërkohë që jemi në pritje edhe të deputetes së re, të drejtueses së LRI-së Vlorës, Enada Koçiraj, e cila pritet të vijë për të bërë dhe ajo betimin e nisjen e seancës në orën 10, por sikurse tash më herët do të mungoj për disa minuta të para edhe Ralf Gjoni për shkak edhe të spërkatjes me bojë në adresë të tij. Marcela, na ndajnë eksaktësisht 14 minuta nga nisja zyrtare e seancës së sotme parlamentare, ndërkohë që pritet të betohen 3 deputetë të rinj nga radhët e opozitës së re. Si janë numrat dhe raportet në Parlamentin e Shqipërisë aktualisht? Aktualisht me 3 betimet e reja që bëhen sot, parlamenti shkon në plot 96 deputet. Kujtojmë që një parlament i tillë u la vetëm me 79 deputetët e mazhorancës dhe 3 deputetët, Myslim Murizin e Partisë Demokratike, Rudina Hajdarin, e cila sot ka mbërritur në ambientet e parlamentit pas disa javëve mungesë, që prej momentit që ajo nuk ishte shprehur derisa vendosi të flasë për zërin e Amerikës se përse duhet të mbajë mandatin. Ajo sot ka deklaruar se do të flasë në foltore dhe nuk ka preferuar të flasë për këtu në oborrin e parlamentit, ndërkohë që mbetet edhe mandati i Lefter Kokës, që janë në total 82, të cilët ju referua edhe presidenti i Republikës për gjatë ditës së djeshme, ndërkohë opozitarët e rinj, ata të cilët sipas ligjit dhe kërkesave që janë çuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kanë pranuar plot 17 prej tyre për ta çuar në 96 mandatin në total të deputetëve në parlament, 11 prej të cilëve janë vetëm nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Marcela, ditën e djeshme ka pasur disa adresime të forta nga ana e presidentit të Republikës Zoti Meta, i cili ka folur madje edhe për sakrificën e dorëzimit të mandatit të presidentit nëse nuk do të ketë një zgjidhje me dialog mes palëve, e cila sipas tij është e domosdoshme në këtë moment. A ka pasur ndonjë feedback, ndonjë kundërreagim nga ana e mazhorancës?
Zyrtarisht ende jo, nuk ka pasur asnjë reagim, të paktën kryeministri i vendit Alba ndodhet jashtë vendit, ka disa ditë që ndodhet në Francë, ka pasur takime të rëndësishme, por nuk ka pasur asnjë reagim, qoftë edhe përmes një Twitteri apo të përdorimit të rrjeteve sociale. Ndërkohë nga ana tjetër, edhe eksponentët tjerë të Partisë Socialiste, të paktën ne jemi referuar edhe me mikrofon, por ata kanë refuzuar të komentojnë këtë situatë. Deklaratat e forta duhet theksuar të presidentit të Republikës për sa i përket parlamentit, që sipas tij janë vetëm 82 deputet të lishëm, ndërsa pjesa tjetër është në palishmëri, pavarësisht faktit se ligjërisht ata janë me të drejtë sipas ligjit në marrjen e mandatit, duke çuar totalisht parlamentin në 96 deputet. Pritet sot nëse do të ketë reagime, të paktën nëse fjalën do ta marrë kreu i grupit parlamentar zoti Tauland Balla, nëse do të ketë reagime, megjithatë nga porosit që janë dhënë në mbledhjen e grupit socialist të hënën, është kërkuar që vëmendja të fokusohet tek qytetarët dhe jo tek opozita apo tek protestat. E të presim dhe pak minuta për nisjen e seancës së sotme plenare. Unë të falenderoj për gjithë informacionin që sollet deri në këtë moment. Zhvendosemi në një lidhje tjetër të drejtë për drejtë me gazetaren ton tjetër, Klementina Cenkollari, e pozicionuar brenda protestuesve dhe turmës së tyre, e cila tashmë është mbledhur konsiderueshëm para sallës së parlamentit, ku protestohet edhe ditën e sotme paralelisht me seancën parlamentare. Klementina? Po Alba, natyrisht me afrimin e orës 10 dhe me nisjen e seancës janë shtuar numri i protestuesve. Tashmë pas krave të mi është hapur edhe banderola për cilën unë fola në lidhjen e kaluar, që lexon Parlamenti i krimit, qeveria e korruptuar, dhe në qendër të banderolës është kryeministri Edi Rama me pranga në duar. Banderola mbahet nga protestues dhe nga të rinj të forumit rinor të Partisë Demokratike, dhe në fakt sikur se e përmenda, peshën kryesore sot do ta mbajnë pikërisht të rinj demokrat, dhe për këtë unë do doja të kishim një komunikim të shkurtër me zotin Belind Këlliçi, që dhe i drejtojnë të rinj të demokrat. Zoti Këlliçi, sa pritet të qëndroni këtu dhe do të kemi një protestë të qetë? Sigurisht që protesta do t'jetë e qetë, do t'jetë paqësori. Ushini që janë vajza, janë djemë të ri që kanë ardhur, janë kryet protestës, janë rresh parë të protestës. Protesta ende nuk ka nisur zyrtarisht, pritet edhe disa minuta, edhe qytetarë që po vijnë për t'u bashkuar me protestën sotme nga qytete ndryshme. Ka padur një nuk ditem organizim nga ana policisë, thua se këtu të ndodh lufta e tretë botërore, nuk ka për të padur ndonjë problem. Protesta është tërësisht paqësore. Qytetarët vijojnë, protestojnë për një kauzë që ka të bëjë vetëm me të ardhmen e vendit, vetëm me integrimin europian të vendit, sepse nuk mund të kemi integrim të Shqipërisë në Europë pa patur zgjedhje lira dhe të ndershme, pa patur një proces elektoral, i cili tashmë në Shqipëri, aktualisht që ne flasim, është vrarë. Jo më kot banderola thot Parlamenti i krimit dhe qeveria e korruptuar, sepse ky parlament nuk përfaqëson më qytetarët dhe nuk është një parlament legjitim. Kjo vjen për shkak të raportit OSBE-Odirit, që e citon sakt të shkruar zezë mbi të bardhë që minimumi 20% e qytetarëve kanë shitur votën, dhe përrjedhoi ky parlament është një parlament ideal me vota ilegjitime dhe me mandate ilegjitime. Të paktën 20% e mandateve janë ilegjitime. Ndaj, ky parlament për ne ka pushuar se ekzistuari, për gjithë qytetarët shqiptar nuk është më një parlament legjitim, dhe ndaj protesta do të vijojnë deri në arritjen e kësaj kauze, që nuk është një kauzë për të rrëzuar Edi Ramën dhe për të cilë Lulzim Bashën, por është për të rrëzuar një sistem që në krye ka një emër dhe ka Edi Ramën. Është ai që ka ngritur këtë sistem, është ai që futi kriminalët në parlament, është ai që futi kriminalët në kryet bashkive të vendit, dhe është ai që futi kriminalët në kryet administratës publike. Ka ardhur momenti që t'i japim fund këtij modeli antivlerash dhe kësaj maskarade që në fakt na ka rrëmbyer të ardhmen, mbi gjitha ka rrëmbyer të rinjve shqiptar. Faleminderit. Faleminderit ju. Klementina, unë të falenderoj që solle edhe zërin e zotit Këlliçi, i cili përfaqëson edhe zërin e të rinjve të Partisë Demokratike. Faleminderit që ishe në këtë komunikim, do të shkëputemi për pak për të rikthyer tek ti dhe protesta në pak sekonda. Ndërkohë do zhvendosemi në një tjetër aktivitet të drejtë për drejtë. Në përvjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, aktualisht është fjalja e zëvendës ambasadores amerikane e ndjekim. Janë shtuar 30 vende. SBA mbështet fuqishëm antarësimin e Maqedonisë së Veriut si antar i 30. Dhe çdo aleat na ndihmon për të ruajtur stabilitetin dhe prosperitetin.
Për 10 vjet, Shqipëria e ka bërë aleancën tonë më të fortë nëpërmjet angazhimit të vet me trupa dhe burime të dërguara në Afganistan, Kosovë, Bosnjë, Irak, edhe në misione të shumta. Shqipëria jep 3.9% aktivitetit të vet ushtarak në NATO, duke përbërë shtetin e dytë që jep kontributin më të madh për frym. Investimi prej $58 milion që po bëhet prej NATO-s do të ndihmojë në ngritjen dhe ndërtimin e aeroportit në Kuçov, në ndihmimin e policimit ajror e të tjera. Mbështetja e Shqipërisë në aleancë duhet të jetë shërbesi shembull për të gjitha vendet e tjera aleate. Roli i Shqipërisë në NATO rritet dhe zgjerohet dhe po kështu rritet edhe përgjegjësia e saj për të ecur në rrugën e reformave demokratike, sepse ato janë të rëndësishme për mbrojtjen e aleancës dhe janë të qëndrueshme për të hyrë në Bashkimin Evropian. Progresi duhet të mbështetet tek shteti i së drejtës, tek lufta kundër krimit të organizuar, kundër korrupsionit. Duhet të krijohet një ekonomi e fortë dhe drejt për të gjithë. Dhe lajmi i mirë është se Shqipëria në fakt po shkon në kahun e duhur. Edhe pse mbet edhe ende shumë për të bërë. Reforma në drejtësi për shembull vazhdon ende dhe së shpejti ne shqiptarëve do t'ju japim sistemin e drejtësor që duhet të meritojnë. Dhe kushdo që thotë që reforma në drejtësi që po është duke u zhvilluar, është e komplementuar dhe po dështon, ne kemi një mesazh për ju. E keni gabim. Shtetet e Bashkuara angazhohen dhe përzotnohen që të gjitha vendet anëtare duhet të ndajnë barën e secilit shtet në kontributin ekonomik të NATO-s. Deri në vitin 2024, secila prej shteteve do të japë përqindjen e vet të kontributit. Në këtë mënyrë ne forcojmë mbrojtjen, modernizojmë pajisjet dhe jemi më vigjilent duke i parë të gjitha sulmet së bashku. Ky zotim i përbashkët është një zotim i cili duhet mbajtur. Shqipëria po punon shumë për ta mbajtur këtë zotim, pavarësisht prioriteteve të tjera për fonde. Në 2017 Shqipëria rriti shpenzimet e mbrojtjes që nga hyrja e saj në vitin 2009. Shqipëria tani duhet të plotësojë objektivin e vendosur për kontributin ekonomik deri në vitin 2024 dhe Shtetet e Bashkuara i shprehin mirënjohjen dhe e duar trukasin përpjekjet e Shqipërisë për të dhënë hisën e vetë në këtë kontribut përbashkët. Si aleat, ne duhet të vazhdojmë të investojmë në mbrojtjen e përbashkët, duhet vazhdojmë të modernizojmë aftësitë ushtarake për t'u përgjigjur kërcënimeve që na presin në të ardhmen. Ne duhet të japim kontributin ton në NATO për të siguruar që të dëshmërinë dhe paqe dhe siguri për qytetarët tanë. Ne jemi në gjithë këtë së bashku dhe duke punuar së bashku, ne mund të mbrojmë paqen e përbashkët dhe begatin edhe për një kohë më të gjatë në të ardhmen. Faleminderit për mundësinë që më dhatë për të folur sot. Falenderoj edhe fondacionin për sponsorizimin. Faleminderit shkëlqësia juaj për vështrimin historik, por dhe për fjalët pozitive për angazhimin e Shqipërisë në NATO. Dhe për shprehjen mjaft të bukur që ne jemi në këtë gjë së bashku. Thank you for saying that we are in this together. Dëshiroj të ftoj shkëlqësinë e saj, ambasadoren e Republikës Federale të Gjermanisë. Një dekadë pas antarësimit të Shqipërisë në NATO, ishte fjala e zëvendës ambasadores amerikane. Do të zhvendosemi në oborrin e parlamentit, atje ku aktualisht po flet për mediat deputeti i ri i opozitës Ralph Gjoni, i cili mëngjesin e sotëm u sulmua me boj. Rrugësh duhet ta dinë që un jam këtu dhe kam ardhur të betohem dhe nuk friksohem në asnjë moment për këtë lloj destabilizimi që ata po përpiqen të mbjellin në vendin tonë. Unë jam këtu që të përfaqësoj të gjitha ata të rinj, të reja, pozitiv, prindër, fëmijësh që kanë shpresë që ky vend mund të bëhet. Kaq kam për momentin, jo, do flas më vonë pas vetimit. Zoti Gjoni, si mendoni, a mund të, po besoj ju mund ta merrni me mend më mirë se unë apo jo. Policia besoj që po bën verifikime. Tani unë duhet betohem, se unë kam ardhur për të betuar këtu jo për të bërë lajm. Nuk kam ardhur për të marrë një rrok të qelbur shteti, po kam marrë tu për
përfaqësuar të gjithë ata shqiptarë që sot ndjen pa përfaqësuar nga kjo klasë e papërgjeshme politike. Unë jam një njeri që vi nga jashtë, jam i shkolluar, jam i punësuar jashtë, jam edhe shtetas i huaj, edhe shtetas shqiptar, jam krenar për atë që kemi arritur gjatë gjithë këtyre viteve në këtë vend dhe nuk do lejoj kur që emri im dhe kontributi im të keq përdoret në interes të ça rrugeçeve. Do flasim më vonë. Si do votoni? Si do votoj? Do votoni pro qeverisë apo? Po jeni në vete? Pse unë mendoni që unë vi për të bërë fresk qeverisë? A ma njihni ju emrin mua? Do flasim më vonë, mbas vetimit. Faleminderit. Ka qenë kjo deklarata e deputetit të ri të opozitës zotit Ralgjoni, i cili pritet të betohet në seancën e sotme parlamentare, i cili mëngjesin e sotëm teksa po dilte nga shtëpia është sulmuar me bojë. Megjithatë, ai ka mbërritur për të betuar duke konsideruar këtë shumë të rëndësishme vetëm 3 minuta para nisjes së seancës së sotme parlamentare. Ne do t'ju lëmë me disa pamje të drejtë për drejta të protestës deri në nisjen e seancës parlamentare, të cilat do të keni mundësi të ndiqni në një transmetim maraton këtu në ekranin e A2 CNN, të dyja zhvillimet, protestën e qytetarëve dhe opozitës, natyrisht edhe seancën e sotme parlamentare. Bashkë ritakohemi në Ditari në orës 13, do t'jeni në shoqëri me kolegen time Viol Xhafaj.